Andi Lilja, tre gole, e unë kësha zemrën triplet! Triplet, e more vesht! A trik morë kur ti... Ti emocionuar, shtë që a thëmë, tre piksh! A, kosh! 3-0 në tavullin, 3-0 në tavullin që e triplet. Triplet e Andi Liljes, ha trik që e në 4 gole. 3-0 Andi Lilja ka rafë vetëm Serbin. E morët vesh, me morën vesh gjithë, me morën vesh gjithë. Sa, po si si ditë lua shkare? Po e pas ke qenë fare, bu. A, ta themi të shi. Po që të thebi dhe, ka marrë vesh gjithë shqitaria, janë bërë statusë në Facebook, janë shpërdarë ku do, jemi shumë të lundur, sigurisht morëm 3 pik dhe 3-0 në tavolin, jemi në super shifra, jemi 10 pik, jemi 7-2 gola... Po la barash 7-2 jemi, e? Mire ke. 5 gola diferencë, kalojmë në vend të dytë, një gol më shumë se Danimarka, do të kemi mundësi që të kalojmë dhe të kualifikojmë në vend të dytë, edhe mu mos kemi, por të shrëndë si kanë, edhe do të atentojmë dhe në fundë e besojmë, unë besojmë, ti besojmë, ata besojmë, gjithë besojmë. Të gjithë besojmë, do të donim pa fundësisht të falenderonim Kasin, që tha më në fundë... Gjatë Kasandrën. Gjatë Kasandrën, që dha vendimin e duhur, që dha vendimin që du t'ishe dhe në qëmë fillim, në majtën duke rritë shkallët, apelo, apelo dhe shkum dhe ratë dhe në fundë. Po gjërat e mira duhet të presisht që t'din. Faleminderit. Ne jemi serios dhe ne nuk i marim vendimet këshu në përgjukatat vogla, ne duhet shkojmë deri të Kasi. Kasi i na jep gjithë drejtën e mundshme, më në fund është vënd drejtësia, përsa i përket pa drejtësis që është bërë tifozve shqiptarë që nuk ishin, lojtarëve shqiptarë që ishin atje dhe e mbajtën druri, në? Si burat. Eee, se dhanë vetën, nuk e dhanë vetën. Ja, cana në fakt reagojnë një më. Po cana majti sa majti nuk shkota. Agolli ka bërë gjendje civile për gjitha ta, por për sot do të flasim. Tani do të vi momenti që ne të kalojmë në këngën ekskluzive të Butrindit. Sot ka qenë i ftuar dhe Fatma në fakt ka dhe një intervjist. Shumë interesant kjo qunë i ri në mosh. Edhe shumë interesant dhe kënga e rej që ka bërë quet, mere zemrën teme. Merja pra zemrën Butrindit. Jo më që të unë zemrën. Sot nuk kemi gota, po kemi top. Dhe jemi nga fillimi dhe në fund me Vodafone, pa fund oferta dhe shërbime, dini gjithë tani Vodafone. E vërtet, e vërtet. Vodafone.al dhe spotet vërdal, mjaftë atjesht. Tari, rjetët tona sociale i dini, me Dalbenia ku do kalojnë me strisha, poshti, shikoni gjithë kos, pa pra qante i shkreti. Nërkoj që kemi i tem të postuar me Dalbenia, do t'i lutësha regjistin në ndihmoj, pra për da parja, urdhëro po del para jush. Kur të rritem, dua të kem. Tre pika mjaftë e thjeshtë Facebook me Dalbenia, shikoni foto. Komentoni, ne do t'i ledzojmë pas pak minuta, është në fakt. Bëhe një pjesë emisioni tonë gjithë kohës me të komentë. Ti rudizmo kur të rritë, që do t'kesh? Flok, për zotë. Shiko, ato vinë duke u paksu, nuk vinë duke ushtu. Jo, nuk dua të shtojmë, dua të qëndrojnë atje. Nise, unë kur të rritem, dua të kem 7 gra. Tjena ty. Ti që do t'thush me këta muzikë? E mbaruar, po ti edhe një dashur që ke... Që Omeri 7 graka? Ti edhe një dashur që ke e mbani këshu paguen se cilit vetat, disa lek duen. Ska problem, ska problem. Dhe i marrë këshu me gota ministra, ska problem. Zenjët pasur të shëntuar që të mbash 6 tjerat. Me vërte? Për zotit. Së gjithë shkua si janë. O, unë ashtu e kam pasë bërë ku kam qenë mi vogël. Zia të dashur me shumë lek dhe mbaja dashnoret. Po të ashtu bërë lek vetë. Ska lidhe, tani u pasurohë. I shtati. Tani jam unë i shtati. Kjo prapë sërish për futbolin dhe të klasim dhe për kënaqësine pa pare që kemi sot jemi shumë të lumë për në fakt. Morëm 3 pike, më në fund mund të ndërojmë e vërtet. Jo, se nuk ndëronim para se të na epnin 3 pike. Të biles, edhe si ishte mua beti këtyre 3 pikeve. Unë personalisht dhe kam përshtypjen shumë tjerë kishë numër të shpresin që ne do të mund t'i menim. Që i bërim gjitha logarit pa ato 3 pikë. Po këtu kemi qenë që e kemi thënë që zbesve t'i marim, marim po në shtynë, po në bajnë lukë. Kemi besuar edhe pa ato 3 pikë dhe tani më duket pak se e qutishme. Tani më duket cikur, eshte sigur që do t'kalojmë pak të në vend të tretë si më të mirët. Sigur, do në thënë e sigur nuk është se kemi ndeshje vendimtarë, do lume Danimarkën dhe Portugalinë. Qiko, na duhet një X me Danimarkën. Na duhet një X me Portugalin këtu. Qiko, nuk flasë do që pa pas koficenta, pa pas gazeta. Nuk mund t'japë Shqipra të zakë. Po që po të danë koficent, ti dështon totalisht në parashikim. Ne hajta bëjmë pa koficent, po të doli koficenti para i ndje kur kom të... Pikë është marë,
Filo futesh të bëjë kështu. Po flasim për koeficientet e Skedinave, në fakt se Mateo e çdo gjë ose do ta lidh me politikën ose do ta lidh me Skedina ka qejf ti këto dy gjëra. Po Tiranës është dhe shqiptar, është dhe çfarë mund të bënte ndryshe? Flasim për Kozanën, tha tjetri. Kush më i thashun? Në Kozan, tha. Po jo Kozan Greqisë më thash, Lozanën. Pse Kozana që ka në Greqi? Kozani është Greqi. Jo Kozani, Lozani. Lozani. E lazanja. E çbëri Kozani, çbëri Lozani. Atje merret vendimi, në Kozani bëhen punim artizanale. Çfarë vendimi merret? Në Lozani. Në Lozan. U mor që t'ja japim komunitetit musliman në Shqipëri. Po. Atyre isisve. Po. Ju japim. Si japim 3 pikë dhe... Ore, po pse më merren këto akoma me 3 pikëshin këto? Këto kanë halle tjera, kanë halle bangash, kanë halle këshu... Çli e ka, ne mos jemi mirë, po Shqipëria mos i marri pikët. Mos i marri... Ne kemi kaluar si për atyre në klasifikimin? Po absolutisht, edhe me këtë 3 pikësh, ndoshta ne do kemi përmirësime në klasifikim. Po s'bëhet fjallë... Kapëm në event 30... 36 jemi ne tani, imaginojë, Serbi ishte 23-ti... Nuk i shofara. Greqia e 25 tam duket. Nuk na intereson, ne na intereson që sa më përpara të ecim, aq më mirë është, edhe diçka të lutem sepse është shumë e rëndësishme. Lutu sa duash. Kryeministri i Serbisë, zoti, çfarë zoti domethënë, Alek Sandri, Sandër Vučić, zoti të vdekurve, po. Po. Ka reaguar ashpër pas vendimit të gjykatës arbitrazhit, pra kasi që ndërshkoi Serbin. Çfarë ka thënë ai? Ja ta them fikse çka ka thënë. Drejtësia evropiane thot për herë të 100 u kthye në një padrejtësi globale. Ata që shkaktuan incidentin kanë fituar dhe viktima është dënuar. Gjo, Sandri! Sandri! Ashtu, her pas here, do t'a japim... Po si thuaj Sandri, se duke si kur shtemë në shqiptar. Si ti them? Vuq. Vuqi! Qiqi! Do më thonë, gjo e her pas here, këtë se është terapi. Ne po t'a japim, ta kesh dhe t'knajesh, biles, nuk do t'i japim vetëm këtë linka disa. Jo vetëm të përshëndesim ty personalisht, po të përshëndesim të gjithë familje dhe komunitetin. Ashtu, ka që kishim neve? Ikim, kuq e zi e ti. Kishë gjithë përsa. Për arsye etike dhe për arsye respektimit të gjithë shikuesve tam, nuk i sodhëm fotot se kishim frikë për pasojat që do të ndihnin, besoj se i kemi parë, ose më sakt, i keni parë gjithë, fityrat e jashtëzakonshme që këta dy persona kanë, janë binjakët e jashtëzakonshëm. Operacioni u quan tërpëtër binjakët. Janë binjakët edhe ata. Po pra binjakët, po që mos të kuptonte, ato e vun binjakët. Janë dy ajdut në Itali cilët kanë koq vjedhin. Mendonin fillimisht Italia, policia italiane që ishte një person, që ka mundësi vithën në Milano dhe në Rom, një kosisht ishte pyetje. Jo, si ka mundësi që ka ngrit flokët njësoj, nuk e bëshin dalimi. Jo, si ka mundësi që, shikota njëse, edhe unë po të isha kupton policë, dhe thëja që nuk ka mundësi natyra, nuk mund të gaboj dy herë me këtë lëqin. Êshtë aqë shumë duar. Êshtë aqë vështirë ta bësh atë, ta pikturosh, dhe nuk ka mundësi, këtë drejtë, nuk ka bët dy herë aje. Ka mundësi, do. Nuk bët, po e ditit si kuj kishim qef gjerat, ma. Se ti nuk e di. Jo. Ke ka fazi plumave. Po të është normal, shqiptar. Kishe shku policia, edhe kishe sekuestruar të kafazi plumave pa fund bijuteri, se këto kishin vitet, shumë vitet që punonin Itali. O, normal, 30 vjeç, 30 vjeç njëri, edhe specifikohet, edhe 30 vjeç tjetri, binjak. Binjak, dhe thënë, po njoni është 5 minuta me mëse tjetri, pra plaka nuk i dalote. Ose shta i thi njëri. Ja ishte... Nuk ka mundësi vetëm që ti shikonin, do me dhenë, besoj se i keni parë, një pjesë e mirë që nuk i ka parë, më mirë mos të shikoni, janë skandali vërtet, janë një miksim midis hienës me gjel deti. Flokët i kanë si kaqureli karavastas. Tamam, po kaqureli karavastas që ka marrë vrullë, shedhur nga një lartësie madhe, ka marrë vrullë dhe ka godit në ujë me dhe janë varë këshu. Tum! Në ujë? Në thënë, i bërë permanent pak floku, kishin kap 25.000 euro, se tjerët i kishin hargju normalje. Te ka fazi pluma kishin kap bijuterit edhe këshu gjëra të sende 200 cilular. Ne i përshkonim dhe Facebook-un, kështë dalde me Mikael Balak. Me Mikael Balak, i jep jeta mundësime, kam punu për atë ditë, rrimne. Bluze Armani, e tjerë, i dim pa fund skifterat që punojnë. Skiftera, po nga ishin, kemi ndo një? Ja, nuk i. Së mund të ishin dhe jugorë, që i e ka pëse duhet t'i e... Jo, nuk ishin jugorë. Verjorë. Ishin bishkumbin. A, ishin bishkumbin. Bishkumbin. I dalon nga morfologia. E.
Po, po kishim punu, kush e di mund qarkullojmë dhe ne i lekt atyre ne këtu në Shqipëri. Po mirë, sigur e gjithë dar sikur çfarë bën shteti për ata. He më, ato. Shteti është si një mëm. Kur shteti mëm nuk bën diçka për ty si mëm, normalisht do shkosh në një shtet njerëk dhe i njerëkës son. I njerëkut. I njerëkës atje... karabinierët dy herë nuk kishin mund make-up dot. Biles janë kap vetëm nga njollat e gjakut që kishte lënë njëri prej vlezërve. Që kishe lënë një polici, u kapën, morën qenë, etjere, gjurmuan, e më fund, lëshuan pluma, etjere, kapën dhe ka fazit pluma. Ani, me bukura është që ata janë 4. Janë 6, po 2 nuk njife. Janë 6, po 2 nuk po gjenë. Okej, Elvana me Florin, ku që zjeti? Jo, pëse, ku që zjeti? Jo, jo, Justin Bieber, boj. Ikë nga ta vaj. Gjellë, më nga veni këshu. Rikthehemi këtu në studio për të lexuar komentet tuaja për temën tonë, por gjithmonë them që ju ndihmon Vodafoni me rrjetin e vet 3G, më ndihmon Vodafoni me rrjetin e vet 3G, së shpejti do bëhet 4G dhe jo vetëm këto, po pafund oferta dhe shërbime për ju, dhe evente, sidomos duke na ndihmuar dhe neve me eventet tona, siç kishim një vjetorin, po edhe evente të tjera, Vodafone.al dhe spot vërtet për të kuptuar të gjitha, super spot ai i 4G. Shko çfarë po lexoj këtu. Çfarë po lexoj? Dhe statuset e kryeministrit ton. Zotit kryeministrit. A ke dëshirë të ndigjosh mu? A ke dëshirë? Po, kam shumë dëshirë, atër. Po, kryeministrit drama o burdani. Po. Zotit kryeministrit drama o me i miri. Po. A pra, letëzoj. Pa parë për status. Asë, je kurios. Dhe dhe të leqë. Miki dashur në Shqipëri do të fitoj kush do të luaj më mirë futbol. A të ditë ndaj mos tuaj ne do të fitojmë se s'ke as gjë në dorë. I thot përse përket deklaratës që ka dhënë pra Vučić në lidhje me padrejtësit që ka bërë Europa. Dhe që ta dish ndeshja do bëhet në Shkodër, ku jemi pritur të jesh i ftuar i minderit që ti duar trokasim së bashku ata që do të fitojnë, thot Rama. Kështu që në një forma apo në një form tjetër i ka dhënë përgjigje super, thot, jashtë do me thënë drejtësi europiane, 3 pikë për kontarin që kuqezin Beograd, Forca Shqipëria. Unë sa po hapa, sepse direkt hapet Ramës, unë hapa direkt profilin e Merkelit, e cilja thot, ndeshja thot, do dali X, do dali 3 plus, dali X, edhe ka shkujt në klapa, thuj që i Greqis në apë ato legët. Nuk e di që ka pa. Njëse, këthemi tek komendit tuaj për temën tonë në Facebook, Laurena Laura thot, kur të rritem duat kem, është? Kur të rritet, Laurena do të ketë një apartament të madhë me pishina brenda, një garajt, makina më shtrejnëta nësë do kemë dhe pasurit, do bëja bam... Do të ketë makina, garajt, pishina dhe thotë në qofë se do kemë pasuri... Një ma, të mund të fitoj të... Të fitoj të ardhjit jebrea në telebingo edhe. Pasurit thotë, do bëja bamirësi, më pëlqen të ndiboj të tjerët. Masit, ti kesh bërë gjithë qefet një motjerë, Arben Sila e thot, kur të rritëm, duhet të kemë gjithë shka që për një familje plot lumëturi. Granta Bushka thot, kur të rritëm, duhet të kemë gjithë gjë që më bënd të lumëtur, një shtëpi, një familje të lumëtur, të shëndechme. Duhet të kemë dhe një qenë qo, qo, që është kjo qenë një rudo? Qo, qo janë ata qenë kinesë që janë kështu si Luan. Oksana Kamberi thot që kemi quna kur të rritëm, duhet të kemë një jetë sa më të lumëtër, të mos janë dje mungesën ditëve të bukra të fëmijëris. Gres Laze thot duhet të kemë një pun të mirë, një shtëpi të mirë dhe gjithë shka që më bënd të lumëtër. Esther Ella Minja thot kur të rritëm, duhet të kemë akoma televizion të këmadi. Super, Elzi Boga thot një vit në New York, një vit në Londër, një Lamborghini dhe goca plot. Riza Langozi thot, unë duhet kemë gjithë shka që më bënd të lumëtur. Iza thot, duhet kemë gjithë shka që më nevojitët për një jetë në mirëqenje. Elida Jahja thot, duhet të kemë gjithë pushtetin në dorën time. Gjezi Mjali thot, një qenë Saint Bernard dhe një Akita, por mbi të gjitha një shtëpitë madhë më borë ku të kemë apsim jaftuashë për ta. Gjo Plesa thot, jam 26 vjetë dhe akoma them kur të rritëm, duhet të bëhem. Ska rëndësi, do rritesh. Welti Sala thot që kemi quna kur të rritëm duhet kemi një profesion të mirë që ta bëj një jetë sa më të mirë. Ina Manjolla thot unë duhet kemi gjithçka që më bënd të lumëtur të kaloj një jetë të qetë. Kjo sepse është kryesore për mua në basë shumë vitesh do më thënë kur të jemi moshuar të kemi kujtimet bukura nga jeta. Ju përshëndes Met. Luiziana thot kur të rritëm duhet të kemi një familje të lumëtur e të pasur. Lorenz Rama thot kur të rritëm duhet kemi gjithçka që zemra ime dëshiron. Odeta Dyrmyshi thot urojmë që të keni gjithë ato që keni. Pafund zero. E shumica do të kenë... A, një sekundë. Gjovan Qeraj, që kemi Fatma, thot? Që kemi i dashur? Unë kur të rritem, duat të kemë biznisin tim privat.
Ta urojmë që ta kesh biznesin. Sigurisht privat. Mirë, urojmë që të gjithë ti realizoni të gjitha ndratura, me sa duket shqiptarët janë shumë të fokusuar për sa I përket shtëpive. Akoma shtëpia është një shtëpi makinë lek. Shtëpinë makinë lek, edhe lumturi. Ajo fiksimi I shtëpisë e kanë pas prindrit tan, me sa duket e kemi ne dhe do të vazhdojnë ta kenë akoma. Shtëpis I rritet vlera. Shtëpia është çfarë është më? I rritet vlera shtëpisë. Po sigurisht po. Tipike fare, vetëm kur të ngelemi që mos shiten më kurrë ato shtëpi. Ju falenderojmë gjithë për komentet. Pas pak do të kemi Ermal Toti, ftuar do të flasim për vendimin e kazës kur ish futbolli në përgjithësi të kombëtares kuqezi por edhe të kampionatit shqiptar. Kemë Rudin? Jo, s'ka rëndësi fare, domethënë. Rudi edhe nga emri është tifoz holandez. Po, tamam. Holanda edhe kur ka qenë më të mirën e vet, ne po na ka rraf prap, na ka rraf në qytetin. Krojfin e rrafëm në atëherë, po s'ka problem. Ne I morëm gjë tjetër. Kështu që mos u mërzit. Ne I morëm hakun në 10. I morëm hakun në 10. Nëse kështu është kur bëhen dy tifoz gjerman, shumë të rrallë në realitetin shqiptar dashur miq, nuk parandot që të shikosh tifoz Bayernit dhe të Gjermanisë. Gjë më e rrallë, po të shkosh në Shkodër me shumë shef tifoz gjerman se sa të vllaznisë. Po ti e di që ka njerëz me emrin Hitler në Shkodër? Po, imagjino. Jo. Imagjino sa tifoz janë ato. Merkel, hajde këtu të kesh mbar. Hajde këtu Merkel. Jemi me Ermal Toti, mirë se na jemi Ermal. Siç e premtuam që fillim. Filluam, fillim. Filluam. Jo, nuk është të mërë, shumë bugur, falem derit për shtesë. Mërësisht e bugur. Falem derit për shtesë. Mirë, juve, studio është e bugur. Falem derit shumë për... Logon e kemi kuqe zi, si që thamë dhe në fillim, sepse hapëm me super lajmin që nga është dhëmë, nga kasi që ne morëm 3 pikshin. 3 pikshin, ma dje kemi marrë edhe rezultatin të tavolin 0-3, që në ndimon në gole barat që tani kemi 7-2, jo më 4-5, që ishim minus 1, por jemi 7 gole atë shënuar 2 pësuar dhe me plus 5, ndodhemi në vëndin e 2, 10 pik. Një gol më shumë I shënuar se sa Danimarka, që është 8-4. Jam kurios, këto 3 golat, një nga këto golat do japin Andi Lilës? Do në kujtë doja, si do ishtë përndaj në gola, nuk e di. Po një canës, me qënë se ishte I pari që rezikoj. Absolutisht një canës. Okay, japim një golit se I do me të një përshëndetit gjithë serbët në gjunet të përhershme a golit. Po në angelet edhe Gjaka pa gol pasaj, ta ulandi. Edhe do duhet andaj. Kako. Mund t'i bëjnë realisht gola, përse kështë. Mund t'i bëjnë në Shkodër atërë. Mund t'i bëjnë në Shkodër. Është absolutisht ajo që të gjithë ne prisnim dhe në një farë mënyre ajo çka të gjithë thonë që Europa nuk po na jep të drejtë për të disatën herë, duke e lidhur ndoshta edhe me 1912 ndarjen e kufive territoriale. Ka qenë shumë kishin bërë edhe lidhje ndarje gjeopolitike Po sigurisht. Madje kishte nga ata njerëz që kur u shty për të disatën herë vendimi. Për dhënien e rezultatit, për apelimin e tjera, si këto e lidhen edhe me rezultatin e mundshëm të Serbisë në Danimark. Pra në rast se Serbia do të kishte marrë një rezultat pozitiv në Danimark, do të kishte më shumë pikë se sa çka aktualisht, atëherë pikët do të jepeshin Serbisë, nuk do të hiqeshin, sepse Serbisë ju dha rezultati, por ju hoqën pikët. Ti mendon se mund të funksiononte ky skenar apo? Jo, s'e besoj. Nuk e besoj. Domethënë për ty nuk është diçka një skenar politik. Shikoj që lobingjet janë të pranishme. Këtë nuk duhet ta mënjanojmë fare. Por kam përshypjen që gjykata e arbitrazhit sportiv më në fund ka vendosur mbi atë që ka ndodhi. Në rast se lobingjet funksionuan, po themi në vendimin e UEFA-s dhe në apelin e parë, gjykata e shkallës fundit... Kuptoj, pse duhet shkonte deri në këtë pikë? Pse duhet kalonte disa shkallë, nuk mund të merre një vendim direkt? Nga, sepse UEFA kishte delegatët e vetë në ndeshje, pse nuk u mor direkt një vendim, ato nxorën justifikime tipit nuk kuptuam gjuhën, nuk kuptuam sharjet, racizmat e tjerë e tjerë. Nuk mund të merrej ky vendim, pse kaloi deri në këtë pikë? Shiko, absolutisht që mund të merrej ky vendim, po kjo është pjesa e lobimit pastaj, sepse një vendim të tillë, por po themi për shumë më pak se çka ndodhi në malin e Zirusi, u dha të nesërmen direkt, pra UEFA ja dha direkt. Kam përshtypjen se ndoshta ajo fjala që ne kemi në Shqipëri, më mirë pika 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 se sa I vogël, mund të ketë funksionuar. Pra duke patur parasysh kush jemi ne, çfarë përfaqëson Shqipëria, qoftë edhe për UEFA-n, ndërkohë në krahun tjetër çfarë përfaqëson Serbia për UEFA-n, jo qoftë edhe për UEFA-n, mund të ketë ndikuar në dy vendimet e para. Megjithëse do duhej që në vendimin e parë, të atyre që ne të merrnim jo vetëm 3 pikët, po ta merrnim edhe 0-3. Sepse Serbia po vinte me një njollë, e dim gjithë në rastin e Genoa, ishte një super njollë, u mori dënim, thanë qoftë se do ishte rasti përsëritur, do kishte shumë dënime më të rënda dhe nuk u bë kjo gjë, duhet shkonte deri atje. Ndoshta UEFA do duhet kishte marr parasysh edhe faktin
po themi për atë çka ka ndodhur mes kosovarëve dhe serbëve në histori dhe ndoshta ashtu siç Armenia dhe Turqia nuk shortohen asnjëherë në një grup, ndoshta edhe ne nuk do duhet të ishim shortuar. Megjithatë kjo ndodhi dhe kam përshtypjen që ky është një precedent që do të mbahet më gjatë dhe do të ndihmojë edhe raste tjera nëse do të ketë. Okej, kjo ndodhi tani, humorën tre pikët, super lajm pozitiv, sigurisht pritëm çik, por më në fund javleti. Javleti, e vërtet. Tani jemi 10.8 me 2 gola avarazhi të 7-2. 7-2 plus 5. 7 gola të shënuar, 2 të pësuar. Si kemi 4 ndeshje deri në fund. Si është? E fillojmë me transfertin ndaj Danimarkës, me cilin barazuam këtu 1-1. E mbyllim me transfert në Armeni, dhe ndërkohë presin Portugalin dhe Serbin në Shqipëri. Pra ne kemi shanse që përveç se të jemi një nga skuadrat e dyta, jemi me shumë pikë në vend të dytë. Mund të jemi dhe e treta më e mirë, në rast se ne nuk kapim dot vendin e dytë, pra në rast se Danimarka do të na mund në transfertin pas pushimeve, ne mund të jemi dhe vendi i tretë më i mirë me 4 ndeshje që kemi, sepse Danimarka përveç ndeshjes me ne ka edhe 2 takime të tjera, ndërsa ne kemi edhe 3 takime të tjera. Pra tani ne shkojmë edhe psikologjikisht më të fortë në Danimarkë. Ndërkohë kam përshtypjen që Portugalia kur të vi këtu, do t'i ketë gjërat deri diku të zgjidhura. Pastaj Portugalia ka gjithashtu si ne 4 ndeshje. Ka një më shumë se sa Danimarkë. Portugalia sa ndeshje ka para se të vi këtu në Shqipëri? Portugalia përpara se sa të vi në Shqipëri do të bëjë një ndeshje si ne. Pra do të luajmë nga një ndeshje, ne me Danimarkën dhe Portugalia do të luajë me Armenin. Me Armenin. Dhe pastaj kemi 3 ndeshje. Portugalia e fiton të gjithë kështu, po, të gjithë kështu mendojnë që Portugalia do të jetë pritet. Portugalia do të jetë skuadra e parë. Megjithëse ne mundëm në ndeshjen e parë, Portugalia me shumë gjasa dhe për atë çka përfaqëson. Dhe sepse Ronaldo tani po i luan të gjitha ndeshjet, portugezët nuk po nënvlerësojnë maskën, ashtu siç ndoshta bën me ne që e lan Ronaldo jashtë. Pasaj ndeshje. Pas kemi dhënë një mësim të mirë. Absolutisht. Pra Ronaldo shkon dhe luan kudo. Sigurisht do të vitë luaj edhe në Shqipëri, por në momentin që Portugalia do të vi këtu, unë kam përshtypjen që ne do të kemi as më shumë as më pak për 12 pikë. Kuptoj si që do të vi Portugalia. Kur të vi Portugalia do të ti mendon se do të kemi 12 pikë dhe do të jemi edhe ne më, po them, më të qetë. 12 pikë në çfarë forme? Si mendon se do të kemi 12 pikë? Po sepse neve luajmë me Danimarkën jashtë? Luajmë me Danimarkën. Mendon se do marrim një barazim jashtë me Danimarkën? Unë them minimumi të marrim një barazim, sepse ne shkojmë psikologjikisht shumë herë më të fortë se ata, sepse sot danezët kanë reaguar dhe kanë kujtuar edhe një arbitrazh që e kanë humbur ndaj Suedisë në 2007 për Euro 2008. Okay. E kanë humbur dhe sërish janë referuar aty. Pra, jo vetëm serbët kanë reaguar keq pas këtij vendimi, që tani është i paktyeshëm. Po duhet ta dinë të gjithë është i paktyeshëm. Mjafton vetëm me efekti psikologjik, gjendja psikologjike që është kombëtarja jon, nuk ka fare rëndësi faktori fush, faktori kualitet i ekipit danez. Ne kemi danezët sigurisht që kanë një futboll po themi historikisht më të konsoliduar se ne, por grupi i kuqezimëve që janë tani, që luajnë prej disa kohësh bashkë, etja e tyre për sukses dhe mënyra se si ata përgatiten në skuadrat e tyre jashtë. Sepse po ti referohemi Lilës, që e përmendëm këtu që t'i japim një gol, që skuadra e tij përfundoi në Serie D në Parma, po. Po nuk përfundoi për rezultate sportive, përfundoi për gjëra të tjera. Për shkak falimentime do duhet ndroj dhe ashtu. Pra minimumi përgatitja me këto skuadra, jo vetëm që ne kemi lojtarë tani si Cikalleshin që kanë fryer edhe rekorde në merkato, po, që janë vlerë me më shumë se 1.5 milionë euro. Për një futbolist shqiptar. Kemi edhe lojtarë si Lorik Cana që kanë po themi eksperiencë të madhe. Kemi lojtarë si Lenjani që vetëm 6 muaj pasi ka shkuar tek Ren, po kërkohet në Itali, po kërkohet në Gjermani, po kërkohet sërish në Francë. Nuk po bën një sezon të mirë te Ren. Është hera e parë që ai largohet nga Zvicra. Okay. Ka shkuar aty i dëmtuar, pra duhet okay. Parë, duhet marr parasysh të gjitha këto elemente të tjerë super, po themi. Të bëjmë një shkputje, them unë edhe rikthehemi të shohim pak gjendjen e kombëtarëve shqiptare duke i kapur një nga një, gjë muzikë vim prap. Diferencë, po themi. Bazeli ka shkuar në Champions vit pas viti, Fiorentina nuk është. Kuptojmë se po flasim pak për gjendjen aktuale të kuqezimëve tan. ERMAL TOTI, gazetar sportiv super me shumë vite eksperiencë. Punon edhe në Med Radio 105.7, kam edhe kolega atje. Një emision super Sports Inside. I zëmrat. Çdo të hëndet premte. Po normal. Çdo të hëndet premte. Sa mbaroi unë me trafik, fillon ERMAL i bën Sports Inside me Arlin Dubalin.
Kjo bëhet super diskutim, mund të hapni 150. Tani, Atëruse Sport, po flisni pak për gjendjen aktuale kuqezive, sa do ndikoj mercato, po flitet Vërdall që mi gjen Basha do lëvizë nga Torino, sepse Torino është larguar. Është larguar dhe flitet që mund kalojnë Zvicër te Grasshopper, si sa do. Ai ka shkuar pranë familjes. Dhe sigurisht që do shqyrtohen ofertat. Por ndoshta Grasshopper, siç e përmendë, është një skuadër që është më pranë atij edhe për faktin që e njeh më mirë të lojtar dhe nëse nuk do të ketë po themi fatkeqësisht në thonjza një ofertë apo një kontratë më të mirë të mundshme deri në fundin e muajit gusht, te Grasshopper si mund të kalojë të paktën një fazë deri në janar dhe sërish pasaj agjendët vijnë në lëvizje për të gjetur një skuadër. 29 vjeç nëse nuk gaboj. Basha është 28 vjeç. 28 vjeç, 29 diçka till. Në kulmin e eksperiencës së tij si lojtar, ka të paktën edhe një kontratë 3 vjeçare të mirë përpara. Shumë inteligjent si lojtar, përveç problemeve fizike që e ka lënë këtë vit jashtë, fatkeqësisht. Është diçka e pranueshme. Por që për ty është një super vlerë, besoje mes fushës kuqezi. Absolutisht, është një nga ata lojtarë të cilët të paktën edhe për dy fushata eliminatore do edhe në varësi të zgjedhjeve të trajnerit Debiazi, mund të kontribuojë mirë, mund të kontribuojë vërtet mirë. Jep një qetësi mes fushës. Absolutisht. Përse për këtë lojtarëve të tjerë si Abrashi dhe Kaçi, në fakt ka një diskutim shpesh në për tavolina kafe të çunat që ndjekin gjithmonë futbollin, thonë, "Ore pse luan Abrashi në vend të Kaçës?" Ndërkohë që Kaçi u paraqit shkëlqyer në ndeshjen kundër Francës, shënoi atë gol spektakolar dhe trajneri Gianni Debiazi aktivizon Abrashin. Ky është diskutimi që dëgjoj më shpesh. Duhet të jetë Kaçi në vend të Abrashit. Ti si mendon për këtë? Zgjedhjet e trajnerit Debiazi kanë çuar deri aty sa edhe Gashi, shkëlzen Gashi. Po. Duke si loj fjalë është Abrashi Gashi. Po. Edhe shkëlzen Gashi ka qëndruar për një pjesë të mirë të kësaj fushate eliminatore, ka qëndruar në stol. Por në fund fare, zgjedhjet e Debiazit i kanë dhënë të drejtë. Kaçi është një futbollist i cili është bërë më i dashur për shqiptarët, edhe për Shqiponjën, kur ishte në kulmin e karrierës tij në Selanik. Por kam përshtypjen që Abrashi është një futbollist që ofron më shumë përgatitje fizike në mesin e fushës. Dhe duke qenë se ne kemi një trajner italian ku futbolli fizik mbi zotëron, futbolli i fortë, taktik. Ndoshta kjo mund të jetë një arsye që ai ka preferuar Abrashin. Gjithmonë kjo nuk do të thotë që Kaça është jashtë. Abrashi ka bërë dhe një rritje në karrierë duke kaluar në Bundesligën gjermane. Gjithmonë pikpyetja është tek fakti që edhe Kaça gjithmonë është fizikisht shumë mirë. Të gjitha ndeshjet që kemi parë ka. Nuk po them se nuk është një lojtar, po them është Kaça është një lojtar që ofron më shumë fantazi. Ndërkohë në përplasjen 1-1, Abrashi është një lojtar më robust. Ktu e kisha. Ati e dyshoj sinqerisht, por megjithatë ngelet një perceptim personal. Kush është një nga pikat për mendimin tënd më të dobta të kombëtarës tonë dhe që do kishte nevojë për të rishikuar? Sulmi apo mbrojtja? Sulmin. Nuk mund të them se Sulmi është pikë e dobët, por ne për fatin ton të mirë dhe të keq njëkohësisht kemi dy lojtarë që mund të luajnë si qendra, Cikalleshi dhe Bale. Cikalleshi dhe Gashi. Gashi. Janë dy lojtarë të cilët nuk luajnë dot të dy në të njëjtën kohë. Të dy po kalojnë një moment shumë të mirë dhe ne do dorim të kishim të dy në të njëjtën kohë. Është pak a shumë po bëj një krahasim me Paris Saint-Germainin, Ibrahimovic me Cavani. Kanë luajtur shumë pak me njëri tjetrin në të njëjtën kohë dhe atëherë kur kanë luajtur nuk është se e kanë ndihmuar skuadrën shumë. Ndoshta kjo është e mira dhe e keqja e skuadrës tonë. Ndërkohë që diçka shumë pozitive është që ne kemi alternativa pafund. Nëse do të zgjidhje njëri midis Gashi, Cikalleshi këtë do zgjidhje në sulm. Atëherë, po të ishte për mua, sigurisht do zgjidhja shkëlqen Gashin, edhe për vitet që ka luajtur tek Bazeli, vitet që ka dalë golshënues në Zvicër me Grasshopper si me Bazelin, vitet që ka luajtur në UEFA Champions League, fakti që e kërkon Fiorentina, por jo vetëm, është një lojtar i konfirmuar. Jo se Cikalleshi mund të mos jetë një Gashi tjetër, por ndoshta eksperjenca që ka Gashi edhe në Europë mund ta bënte. Po karakteristika në fakt më shojin pak, ai është më vrastar para portës. Cikalleshi është më potent, domethënë ka potent, disa luan më larg portës. Luan më larg, kurse Gashi është një lojtar që luan brenda 16 metrave është më i rrezikshëm. Kush mendon se është ai lojtar i rëndësishëm që pa të kombëtarja humbet shumë pikë? Kemi humbur një Mavraj realisht, që është një në qendër të mbrojtjes. Tani ne kemi grupin. Nuk kemi më si më përpara kur kishim Bledar Kolën në mesin e fushës që ishte lideri. Kishim Foto Strakoshën në port, jo se Beqaj nuk të ofronte garancinë, por kur një portier qëndron më shumë në stol, do s'do ti sigurisht që edhe reflekset largohen paksa.
Meqense jemi tek Porta, kam përshtypjen që Etrit Berisha është lojtari që nuk duhet na mungojë asnjëherë. Nuk kemi një zvendçues të për fatin ton të ketë atë niveli. Ajeti, të duket i denj për zvendçuar mbase Mavraj. Është një lojtar që do duhet t'i jepet kohë, do duhet t'i jepet mundësi. Vetëm 21 vjeç. Absolutisht, absolutisht, por kur ti je mësuar duke parë një lojtar për shumë kohë aty, pra po themi ne jemi mësuar me Canon prej shumë vitesh dhe harruam në mënyrë virtuale Bledar Kolën. Bledar Kola ka qenë një lider aty në mesin e fushës. Atë që e zvendçoi pak nga pak skela, u largua skela dhe ne pastaj u përqendruam tek Cana, pra tek lideri i grupit. Ndoshta ajeti mund të jetë për Mavrajin, por për sa kohë ne kemi parë Mavrajin aty për shumë ndeshje. Na ka afruar shumë siguri, e kemi parë edhe në kampionatin Gjerman. Okay. Duke patur edhe atë transferimin tek Kölni, pas viteve të mira tek Fyrti, kam përshtypjen që mund ta shohësh të riu në shohin të gjithë me pak skepticizëm. Derisa ai të bëjë 2-3 gjëra të mira dhe ti thuash po. Një pyetje kisha unë për Alin, i cili është një lojtar me Nasser Ali. Nasser Ali, i cili ishte, duket i vetmi që ka ardhur nga trojet e Maqedonisë dhe pranoi si të dukë, sepse është pak me pikpyetje i zëvendësimi a gollit. Ka cilësi shumë të mira. Është një moshë e cila është afër të largimit, nuk është shumë i largët, është 32 vjeç, 33 vjeç, kështu që nuk mund ta kemi edhe për shumë kohë. Krosat e agollit mungojnë, gjujtet mungojnë. E pash, kush mendimi jot për Alin? Shiko, Ali është një futbollist i cili nëse do të vazhdojë të jetë me grupin, sepse vërtet agolli është një lojtar që siç e the, është drejt largimit, mosha bën të vetën, duam ne maksimumi mund të luash deri 35 vjeç, por edhe deri 35 vjeç atë mënyrë loje nuk mund ta kesh. Krosimet, daljet përpara, megjithëse përgatitja fizike e gollit është për t'u patur zili, po. Aktualisht është në përgatitje për Kupat e Evropës. Kam përshtypjen që Ali, nëse qëndron me grupin, pra grumbullohet në çdo ndeshje, miqësor zyrtar, atëherë do të mësoj shumë, qoftë edhe nga golli. Nëse besoj se për të zvendçuar një lojtar krau të majt nuk do të jetë shumë problem, fundja mund të luash hysaj të majt dhe mund të luash xhakën të djathtë. Po pse të humbi? Mendoj që humbi mes fush, po të kalojmë xhakën. Brojtje. Nëse vjen Gashi Basha, nëse fjalësh. Kemi shumë lojtarë. Kjo është gjëja e mirë, Në fund ne kemi zgjidhje, të cilat thash, edhe pse lojtarët janë nga 20 deri 28, pra kemi edhe një diapazon moshe mjaft të gjerë. Besoj që lojtarët janë për ta mbyllur me kombëtarën një pyetje të fundit dhe pastaj dua të kaloj pak tek Kupat e Evropës që luajtën ekipet tona që luajtën dje. Çfarë note ose çfarë vlere i jep Gjanit Debiazit për këtë kombëtare? Është ai heroi, domethënë që e mblodhi apo ka ndryshuar klima komplet me federatë të tjera etj. Shikoj, sigurisht që një njerëz vetëm nuk bën dot gjë. Do duhet të ketë një staf, do duhet të ketë mbështetjen e federatës, e cila ka krijuar gjitha kushtet për hir të vërtetës dhe më në fund ne kemi një rinovim grupi, të cilin nuk arritëm ta bënim dot me trajnerët paraardhës. Me Arihan, me Baric, me Brigel, kemi patur disa zgjidhje, të cilat kanë qenë më shumë mes të vjetrës dhe pak të res. Ndërkohë Gjani Debiazi bëri atë që ndoshta ishte edhe koha e përshtatshme. Bëri Debiazi apo ishte koha? Kjo është pyetja domethënë. A u rritën çunat apo i çunat u rritën? Debiazi ishte në vendin e dur. Dhe kjo pjesa që po na pranojnë më në fund ftesat, ëh, se dikur na shikonin me skepticizëm. Kam përshtypjen që skepticizmi është një gjë që i ka ikur koha. Dhe tashmë lojtarët po shohin që edhe me Shqipërinë, pra nuk është detyrimisht që do duhet luash me Gjermaninë, sepse ka diçka me Gjermaninë mund të luash siç po luan Shkodran Mustafi, por do duhet të jesh aq talent dhe aq futbollist, po them i dhënë të kesh vullnetin, të kesh fatin, të kesh shumë gjëra që të shkosh dhe të spikasësh në Gjermani. Po ishte pak çështje fati Shkodran Mustafi mendoj unë sepse Lëvi ka shumë gisht në zgjedhjet personale, se pra, nuk ishte mundësi më të mirë. Ndonjë lojtar i cili ke dëgjuar, ke gërmuar dhe ke parë që mund të jetë afrim i kontarës, ndonjë talent vërdall nëpër Europë. Donis Avdiaj është një lojtar që Debiazi po e kërkon me ngul. Është fat i madh që ai nuk mendon të luaj me Gjermaninë. Është futbollist i formuar në Gjermani, i përket Schalke 04, është i huazuar tek shturmi i Gracit, është një lojtar i cili ka një klauzol 50 milionë euro për ta bler, është lojtari më i shtrenjtë shqiptar. Është një futbollist i cili ka, po them, një gabim të vogël. Ashtu siç ndoshta Jurgen Gjasula apo dhe të tjerë më përpara kërkonin që të vinin direkt tek ekipi i parë, pra tek kombëtarja A, tek Debiazi. Nuk duan të vinë tek këto ekipet e vogla. Besoj që me kalimin e kohës dhe ai do bindet që të vijë një herë tek shpresat,
të shohë kush është ambienti, ne dhe aty kemi lojtarë shumë mirë, po, cilët luajnë jo vetëm jashtë, por edhe në Shqipëri. Edhe pasaj të vit tek Debjazi. Ka patur dy ftesa radhazi nga vetë trajneri. Ka nxjerr si pengesë, po themi menaxherin, por sigurisht ne që merrem me këtë punë, por edhe ata që ndjekin kombëtarin e kuptojnë që lojtarët të cilët dhe sidomos klauzola bën të vetën, agenti bën të vetën sepse nuk do që lojtari të dëmtohet sepse bie vlera. Kërkon këtë që të jetë direkt në ekipin e parë. Kam përshtypjen nëse bën mirë tek shturmi I Gracit në fazën e parë të sezonit të ri, pse jo, mund të vi. Ka shumë lojtarë të mëdhenj në botë që kanë ardhur kombëtar 18-19, ndërkohë që Abdullaj po lë pas edhe të 20. Okej, kuptojmë. Tani do të bëjmë përsëri një shkputje, do rikthehemi përsëri për të folur për ekipet e djeshme që luajtën në Europa League. Edhe njëherë sërish në studio me Ermal Totin, gazetarin e mirënjohur sportiv, do të flasim pak për ekipet e kampionatit shqiptar. Gjithmonë e dëgjoj, se po kujtohet radio, gjithmonë e dëgjoj. Flasim për kampionatin e vend, për kategorinë superiore. Për kategorinë superiore. Çfarë na thuhet nga kategoria superiore? Çfarë ka ndodhur? Sigurisht që gjëja më e freskët është kualifikimi I Kuksit për të tretin sezon radhazi, është një skuadër që e lë pas turin e parë para eliminatorëve në Europa League. Përpara dy vitesh bashkë me Skënderbeun ishin shumë pranë, mund të shkojnë deri në fazën e grupeve. Skënderbeu I pa fat, vetëm për një 11 metra është të humbur në fund. Por sigurisht që Kuksi, po themi, mban atë flamurin, është simboli I skuadrave shqiptare në Europa League. Duket mua apo ato investojnë më shumë për dalë mirë në play-offin e Europa League-s, sesa për të fituar kampionatin. Ato edhe financiarisht fitojnë goxha nga kalimet e tureve, po bëjnë edhe shikoj edhe merkaton që bëjnë vetëm për Europa League-n, sen pastaj shikoj një largim që ikin lojtarët. Nuk e ruajnë komplet grupin për kampionatin e ardhshëm. Kjo është një sëmundje e skuadrave shqiptare që kontratat përgjithsisht I kanë një vjeçare. Dhe në kontratat e lojtarëve thuhet që do të jesh me skuadrën edhe për kupat e Europës. Nëse skuadra eliminohet, atëherë një pjesë e mirë e këtyre lojtarëve shohin ofertat e mundshme dhe lëvizin nëpër skuadra të tjera. Kuksi sigurisht që do ta ndronte, jo do ta ndronte, po me atë që e kam parë do ta ndronte, do ta linte jashtë Europën vetëm për të fituar një titull kampion, të paktën presidenti Gjici. Por në fund fare edhe ky kualifikimi në kupat e Europës jo vetëm që përmirëson koeficientin e vetë skuadrës dhe vetë kompeticion nga vim për kategorisë superiore, por edhe financiarisht është goxha mirë për Gjicin, por edhe çdo president tjetër, sepse minimumi të kalosh një tur, tani kupat e Europës edhe Europa Liga po bëhet e pasur, UEFA po shton fondet, të ndihmon që të nxjerrësh 20-25% të parave të sezonit për të mbuluar sezonin e gjatë. Kuksi është një skuadër e cila ndoshta në Europë po e krijon atë, po themi, traditën e saj. Vërtet nuk e ka fituar titullin kampion, por për 3 vite radhazi ka dalë në vendin e dytë. E të mendosh që në vitin e parë që erdhi nga kategoria e parë në superiore, skuadrat e tjera e quanin direkt që Kuksi është e para që do të bjerë, tani duhet gjenë edhe skuadrën tjetër që do të kthehet mbrapa. Ndërkohë Kuksi që në vitin e parë doli I dyti. Doli dhe vitin e dytë e dyti, humbi finalen e Kupës së Shqipërisë. Vitin e tretë doli përsëri në vendin e dytë një skuadër e cila sigurisht do duhet të përgëzohet për atë çka bëri në këtë tur të parë. Por ndoshta presidenti Gjici ashtu si të gjithë kolegët e tij, do duhet të ishte mirë të kishte kontrata më të gjata, ashtu siç bën kolegu Takaj. Të ishte më I qëndrueshme. Po për sa I përket Partizanit dhe Laçit që dje luajtën dhe fatkeqësisht Partizani ishte I pafat. Po eliminuan. Partizani ishte I pafat. Me numrin e rasteve që ka humbur këtu, të paktën do duhet ta fitonte ndeshjen. Nuk jam I sigurt nëse do të kualifikohej, por edhe nëse fitonte ndeshjen, edhe psikologjikisht për grupin, por edhe për tifozët do të ishte diçka e mirë. Megjithatë nuk duhet harrojmë, pas 7 vitesh kthehet në Europë. Po. Partizani dhe nuk është pak. Lojtarët nuk kanë luajtur aty. Ndoshta futbollistët që kanë ardhur nga Maqedonia kanë padur më shumë eksperiencë në Europë gjatë tyre viteve që Partizani nuk ka qenë. Unë e shoh pozitive, duke marrë ndeshjen, pra sezoni I Partizanit të filloj nga ndeshja e kthimit e tutje, unë e marrë pozitive atë që ka bërë I skuadra. Dhe gjithmonë nëse ruhet grupi, sepse nëse për 1000 arsye, ky grup do të shpërbëhet, atëherë gjithë diskutimi fillon nga e para, skuadra ndërtohet nga e para. Por mendimin tim I pafat ishte edhe Laçi, duke u nisur edhe nga rastet që humbën edhe nga dëmtimet dhe largimet e lojtarëve. Laçi e përcaktoi eliminimin, kam përshtypjen që në ndeshjen e parë. Se Inter Baku është një ekip me emër, paktën ekip me emër, por është një ekip I cili erdhi në një fazë, po themi, ringritjeje.
sepse njerëzit e pasur në Azerbajxhan kanë shpenzuar shumë para për organizimin e lojrave të para europiane, që u mbyllën përpara disa ditësh. Dhe këtu bën pjesë edhe presidenti Inter Bakus, I cili e shpërbëri skuadrën e tij dhe ka vendosur që për 2 vite të ketë një ekip me lojtarë që vinë nga akademia apo lojtarë që vinë nga skuadrat e tjera, por që nuk janë të nivelit më të lartë. Pra emrin Inter Baku e ka, por grupin aktual nuk e ka. Ndoshta ky emri dhe fanella, nëse mund ta quajmë kështu, mund të ketë ndikuar keq tek skuadra e Laçit për ta ndërsuar kundërshtarin. Okej. Okay. Po përse përket kampionatit të ardhshëm, një parashikim si e shef, kush mund të jetë konkurrenti më I fortë për ta fituar? Pasim pak për Tiranën time, besonte projekti I Alilit që po ngrihet me kontratë 3 vjeçare të Muçës edhe Maria Gërcaliut nga Austria. Ka ardhur Dushku, është kthyer. Po, Dushku. Ka ardhur gjithashtu, është kthyer pas 2 viteve mungesë dhe me probleme financiare që unë uroj të ke zgjidhur Gilman Lika. Po, di për Olsi Teqen që është një rikthim I akademisë, sepse ka dalë nga Tirana, por nuk e di. Mbasi të mbaroi kupat me që mbaroi kupën me Laçin do vi. Smiley për herë të parë ke Tiranë. Shumë një lojtar nga Vllaznia që ka luajtur edhe tek skuadra e Kuksit, u përfol pati një para kontratë me flamurtarin për para 2 vitesh, probleme financiare detyruan të kthehej në Kukës. Shiko, ka një gjë, në momentin që skuadra e Tiranës zgjidh problemet financiare, që nuk janë të pakta, pra borxhet e pavarëmbetura të akumuluara, atëherë do ta ketë më të lehtë për ta ribërë ekipin, sepse Tirana është një mungesë e madhe e kampionatit, absolutisht. Faktikisht është pak borxhi I madh. Mjaft të mendojmë sezonin që sapo lan pas, që Tirana e kishte problemet financiare, por ishte një ekip që rivalizoi deri në fund për titullin dhe çfarë vlere mori kampionati, pra Kuksi, Tirana, Partizani, okay. Skënderbeu që sigurisht do duhet ta mbajmë prapë në vendin e parë të skuadrave pretendente. Atje në Korçë është krijuar një traditë shumë e mirë. Të gjithë mendonin se pas largimit të presidentit Zeqa, atë gjërat do të binin poshtë. Por Takaj ka meritën se e ka mbajtur skuadrën në tonus dhe vit pas viti ka futur elemente të cilët e kanë mbajtur serioz sërish. Absolutisht. Dhe okay, kjo është diçka pozitive. Sepse koha është e limituar, Mateo mund të flasim me ty pas emisionit që të flisë për Tiranën dhe për projektet. Kemi halle. Dhe keni halle, e di. Përse për këtë kampionatin të ardhshëm, kush mendon të paktën në këtë merkato që po shes se do të jetë konkurrenti më I fortë për titull kampiona apo për të qenë pjesëmarrës në Kupat e Europës? Si e shef? Atëherë Skënderbeu është sërish skuadra kryesore, them unë. Okej. Okay. Do të duhet të shohim se çfarë do të ndodhë me Tiranën dhe Flamurtarin. Nuk e di se ç'do të bëj Gjici. Ai ka deklaruar që përpara fushatës zgjedhore që edhe nëse do zgjidhej bashkiak në Kamës, do ta mbante skuadrën. Por kam përshtypjen që nëse kalon edhe një tur tjetër, pra nëse do të marrë sërish të ardhur nga Europa Liga, edhe Kuksi nuk duhet ta lëmë më jashtë. Në rast se largohet Gjici, atëherë nuk e di se çfarë do të ndodhë me Kuksin. Okej, okay, falenderojmë për gjithë informacionet që dhe këtu. Faleminderit për shtesë. Siç tha dhe Rudi është në Med Radio, ditë në hënë dhe të premte. Sigurisht në orën 19, po është dhe në digital për komentet e ndeshjeve pa fund. Është ai personi nëse keni dëgjuar që bën feston Icardi, çfarë goli ka realizuar? Faleminderit shumë, faleminderit. Ishin edhe me sigurisht edhe me Vodafone, I cili na shoqëroi në të gjithë këtë intervistë dhe do vazhdoj të na shoqëroj në trejat me. Ne takohemi pas pak minutash pasi të ndjekim një. Ja ku rikthehemi këtu pas pafund informacione sportive. Da, është e shikimi këshu që tregon si ku qapo me ndonë një gjithë madhe. Okej, okay, ishme Ermal Totin, hoqëm Totin dhe mbajtëm Topin. Topin, kemi Topin, mund të pafund definicione për Topin, mund t'i veni emër që atë donit. Ujku, kjuet Bi Wolf. Mund t'i veni Bamir, nuk ka problem fare. Shri ka Bamir me këtërë? Po që si ka, lidi me Topin, bëjmë shaka. Çfarë kishe ti tani? Ti po sulmon për dën. Kam politizuar çdo gjë. Nuk e kuptoj unë. Kam smundje. Si mund të quhet kjo smundje? Mund ta politizimi. Po jo politi shqiptarizimi, se të gjithë shqiptarët e kanë këtë tendencë që. Okej. A ikim pak nga politika dhe flasim pak për muzikë? Për muzikë. Dhe për DJ Aldon, dhe për këngën e tij të re, që u promovua dhe foli. Që kemi bërë një regjistrim. Që ka qenë gjë atje. Me gjithë çef e ndjekim. Erdi momenti që do duhet largohemi dhe për sot, ditë e premte, më në fund do filloj fundjava, dy ditë larg jush. Unë, se Rudi është nesër 16:19 si gjithmonë me Marcelën në Med Radio 105.7. Ishim këtu me... Ja pra, me Vodafone shikojmë aty, nga fillimi deri në fund,
me të gjithë oferat dhe shërbimet që na ofron dhe organizimin e eventeve të papara, Vodafone.al dhe shikoni spot e vërtetë për të kuptuar gjithçka. Mos harroni rrjetet sociale. Absolutisht. Mos i harroni ato. Med Albania kudo. Mjafton të shkruani Med Albania në Instagram, Twitter apo në Facebook, dali med.al. Sigurisht për të parë super informacione, shumë informacione, jo super, edhe për të parë live stream TV dhe radio. Para se të ikim. Këtu do na keni nesër. Javën e ardhshme, muajin e ardhshëm.